Në këtë video do të diskutojmë për simbolet e Halloweenit dhe origjinën e tyre misterioze. Gjithçka, nga kungullat e zbukuruara deri te kostumet e frikshme, kanë një histori të thellë për t'u treguar. Kungulli i zbukuruar shpesh përqendrohet në festimet e Halloweenit. Ky simbol u kthye në një ikon pasi irlandezët filluan të prerin fytyra të frikshme në kungujt e tyre. Në fakt, originalisht ishin tërshëra të prerura. Megjithatë, me ardhjen e tyre në Amerikë, ata u zëvendësuan me kungujt që ishin më të lehtë për t'u prerë. Simbol tjetër i njohur i Halloweenit është kostumi. Ky zakon filloi nga besimi i vjetër se shpirtrat e të vdekurve do të dilnin gjatë natës së Samhain. Njerëzit mbanin maska dhe kostume për të mashtruar shpirtrat dhe për të parandaluar ndonjë dëmtim. Kostumet moderne janë thjesht një ecuri e këtij zakoni. Qastet e frikshme dhe të tmeshme janë gjithashtu një pjesë e madhe e festës. Ky simbol lindi nga besimi se kjo ishte një natë kur kufit midis botës së të vdekurve dhe asaj të të gjallëve ishin më të hollë. Kjo gjithashtu solli në vëmendje të kafshëve të natës si macet e zeza, mijë dhe shpendët e natës. Ata u bën simbole të zakonshme të Halloweenit. Kryqëzimi i kockave të Halloweenit është një tjetër simbol i njohur. Ky zakon filloi si një mënyrë për të parashikuar të ardhmen gjatë Samhain. Flamuri i Halloweenit shpesh paraqet simbolet e tij më të njohura. Këto përfshin kungujt, kostumet, kafshët e natës dhe kryqëzimin e kockave. Siç mund ta shihni, Halloweeni është më shumë se thjesht një festë. Ai është një pasqyrë e lashtësisë së tij, e traditave dhe e misterit. Festa e Samhain ishte një kohë e shenjtë për keltët. Ajo ishte një kohë për të përkujtuar të vdekurit dhe për të festuar fundin e vitit të vjetër. Simbolet e Halloweenit vazhdojnë të jenë të rëndësishme edhe sot. Ato na kujtojnë për origjinën e lashtë të kësaj feste dhe për lidhjen tonë me të kaluarën. Në mënyrë të veçantë, kungulli i zbukuruar është bërë një simbol i përbashkët i Halloweenit në të gjithë botën. Ai na kujton për historinë e tij të gjatë dhe të komplikuar. Kostumet e Halloweenit gjithashtu na tregojnë për traditat e vjetra. Ata janë një mënyrë për ne të shprehim veten dhe për të festuar në mënyrën tonë të veçantë. Gjithashtu, qastet e frikshme dhe të tmeshme të Halloweenit na kujtojnë për besimet e lashta. Ata na tregojnë se ky ishte një kohë kur bota e të vdekurve dhe ajo e të gjallëve ishin shumë afër. Kafshët e natës, si macet e zeza, mijë dhe shpendët e natës, janë gjithashtu pjesë e madhe e simboleve të Halloweenit. Ata na kujtojnë për lidhjen tonë me natyrën dhe me botën misterioze të natës. Kryqëzimi i kockave të Halloweenit është një tjetër simbol i rëndësishëm. Ai na tregon se si festa ka evoluar dhe si ne vazhdojmë të kërkojmë të kuptojmë të ardhmen. Flamuri i Halloweenit është një simbol i fuqishëm i festës. Ai paraqet simbolet e tij më të njohura dhe na kujton për rëndësinë e traditave tona. Kështu, simbolet e Halloweenit janë më shumë se thjesht dekorime. Ata kanë një kuptim të thellë dhe një histori të gjatë që vazhdon të ndikojë në festimin ton të kësaj feste. Nga kungulli i zbukuruar deri te kostumet e frikshme, çdo simbol i Halloweenit ka një histori për t'u treguar. Ato janë dëshmia e një tradite të lashtë që ka mbijetuar deri në ditët tona. Dhe përfundimisht, simbolet e Halloweenit na lidhin me të kaluarën. Ata na kujtojnë për origjinën e kësaj feste dhe na japin një mënyrë për të festuar në mënyrën tonë të veçantë. Prandaj kur festoni Halloweenin, kujtohuni për simbolet e tij dhe historinë e tyre të pasur. Ato janë një pjesë e rëndësishme e kësaj feste dhe i japin atij një kuptim të thellë. Shpresojmë që ky video ju ka ndihmuar të kuptoni më mirë simbolet e Halloweenit dhe origjinën e tyre. Gëzohuni Halloweenin dhe festoni me kuptim.